Edi Rama, ke kërcënuar sot dhe ke marrë ndjekje penale, ke vendos ndjekjen e avokatit tim si burracak, si turp, sepse pas ka bërë një status që t'ka futur frikën gjerë në palcë. Edi Rama, njërin avokat që të t'meroj, i bërë atentat dhe t'garantoj që atentatin ndaj Sokol Mëngjezit nuk do t'a falim kur. Avokatin Gjokutaj, që t'ka futur të merrin me avokatin e ti, merë dhe fut tualetet tua për të gjuar status e ti. Je i pa shpres, qarë buri e ti mërë që ndjek Facebooket mërë, qarë buracaki e ti mërë, ti e tonë me frikë të të merë shma më doa po jo. Ndaj dhe largë durët për çdo veprim ndaj avokatit Gjokutaj, do marrësh përgjigje personale.